Në Zvicër, filmi Ninulla i Adrian Asllanit është filmi më i mirë në festivalin Movie Day. Të rralla janë rastet kur filmi i parë debutues i metrazhit të shkurtër artistik realizohet në erën ato përmasa artistike sa të lërë mbresa të pashlyeshme. Një tillë është filmi Ninulla i vitit 2023 me skenar të regjit filmbërësi të ri shkollim dhe banim në Zvicër, Adrian Asllani, këta e provoj dhe vlerësimi si filmi më i mirë në festivalin e filmit Movie Day të mbajtur në datën 22-23 mars në Ramanshon të Zvicës. Në këta edicion të 11 filmat konkuruan në dy kategoria, i konkurojnë në kategorin e regjizore në moshën 25 vjeçare, në mesin e konkuruse është edhe filmi Ninulla i ti. Gjatë ndarës të çmimeve, antarë juris, Zoti Aron Astera deklaroi filmin Ninulla ka ngjallur një debat të madh brenda jurisë sepse është një film që ngërten në vete pikpamjet nga balada e Goethes Der Erkning e deri tek qasja e Freudit për raportet prindër-fëmijë.